Uroj që një ditë bëjmë krenar, ashtu si që na jena krenar për ty, dhe kudo që shkojmë ecim me kokën lartë. Duket se zotin Doka është emocionuar edhe është përlotur. Marja ndodhet në Malta, apo jo? Të thamë drejten, ne e vujmë pak pjesën e largësis të fëmijëve, pra janë dy djemë të mi të cilët jetojnë tashme në Malë, punojnë atje, janë shkolluar për një prill kohët, kanë ato vështësitë e tyre, por jam përpjekur që ti i edukoj, pra ndryshe që shohim lajme nga fëmijët e politikanëve të cilët janë të privilegjuar, unë jam përpjekur që t'i fus në punë që të voqët, t'i kryo një edukat për punën që t'esin vetë për para.